Ne ve shumë kina duke në gjitha anët, ja. Si që shikon, rrugët për tur të botës janë bërë. Ska në kanalizime të regull, ta dim ne që kanë këta? Sa vite ka kjo rruga kështu? Kjo ka marrë dërru në mërëdhe të 300. Kështu ka kjerë në shumë keqë rruga, edhe a do vëndor, a se vënë, kuj lartë të di zoti. Nuk është vëndor fare? Jo, se vëndor fare. Shikohet si është. As baktia nuk kalon aty, jo njerëzimi, po baktia nuk kalon dot. Sa vite ka kjo rruga kështu? Ka plot. Nuk është marrë as i mas për... Hiç fare. Po ju vetë si banor keni bërë kërkesa? U shë disa herë keni bërë, po... Ku do t'ja bërë? Pra arsaj që afron moj dimit ju, mbyllin në banesën tuaj, se përshka këtë... Ja... Halli të nxjerrë në këtë rrugë. Halli që ke një nevoj, që mund të kalon, se s'ke ku kalon tjetër. Se t'kesh rrugë tjetër, këtu nuk kalon do të më. Ne shikon baltë është bërë mos më keqë, s'kan kokë njëri fare. Hapën kanalet këtu, edhe madh që e laun çik shiu se nuk kalon një dot mazalla, me çisme dhe s'kalon një dot. Aq keq është bërë. Kjo shqetësim i përditshëm për ju, sa herë kalon. Patjetër i përditshëm edhe shumë keq jemi bile. As vë dorë njëri fare hiç fare. Po fëmijët si a bëjnë kur shkojnë në shkollë? Po i përcjellin vet, ca me krahat, ca me makinat, ca me veshin çismet edhe i lën aty çismet, veshin të tjera këpucë, ç'të bëjnë? Po sa vite ka kjo rrugë? Po kjo e vazhdueshme ka qenë, po tani është bërë më keq që u hapën këto kanalet e ujrave të zeza, edhe u bë kështu. Ja dëmtuam më keq. E u dëmtuam më keq, po kështu ka qenë, është i rrugën. Tu keni bërë ndonjë kërkesë në bashki? Sa herë që vinë, kupton që marrin votat vazhdimisht na thon kupton që do të rregullon dhe rregullonet, as po vendor fare që mund hiç. Sa marrin votat edhe s'duken fare të vinë. Për balkon për fëmijët po, që vjen në shkollë. Po, sa e më mundu kështu ka qenë? Kështu ka qenë? 15 vjetë, 20 vjetë. Që kush marrë asë i masë për realitimin e sa vjetë? Po punohet tani, po bëjnë za kanalizimet. Asë në vëshim? Është shumë kej. Për fëmijët njerë shumë kej. Unë kam prindë bitë të rinë këtu. Edhe janë për mbitur. Në vijë në gjithë.